Për një vend të vogël si Yni mjafton një produkt, nafta bruto, për të ndryshuar peshën e partnerëve ta në tregti. Kontratat e shtura të eksportit naftës bruto kanë bërë që Spanja të bëhet destinacion i dytë i eksporteve tona, duke u renditur më njëherë pas Italisë. Partnerët historik si Italia mbeten konsoliduar në vendin e parë, por kemi parë për shembull eksportet tona të depërtojnë në tregun spanjoll. Nafta pra që ka rritur ndjeshëm eksportet, ka aksesuar vrullshëm tregun spanjoll, duke e bërë Spanjën dali në vendin e dytë si destinacion i produkteve shqiptare. Pra duke lënë pas vende që gjithsesi kanë patur rritje si Turqia, Kosova. Në 6 muajt e parë të këtij viti, fal naftës bruto, eksportet drejt Spanjës arritën në 16 miliard lek, duke u dyfishuar krahasuar me një vit më parë. Spanja ka zënë prej 2 vitesh vendin historik të Greqisë si partneri ynë i dytë. Sipas të dhënave doganore, eksporti në total të kësaj lëndë minerale i kaloi 37 miliard lek në 6 muajt e parë të vitit, duke u rritur me 47%. Investimet për nxjerrjen e naftës bruto kanë ndikuar pozitivisht në eksportet tona. Ndonse për ekspertët e ekonomisë mbetet problem eksporti në gjendje të papërpunuar i kësaj pasurie natyrore.